Po përsa i përket Turqisë, si... Stavri, sot Erdogan kishte bërë një deklaratë të fortë pikërisht për këtë anije, të cilën e përmenda pak më herët. Po, kjo është një zhvendosje diplomatike rajonale e Erdoganit, i cili sigurisht në me të drejtën e tij si kom musliman që është, do të vi sa më pranë qytetarëve të Palestinës. Por sigurisht nuk ndan, Erdogan nuk ndan akoma, domethënë veprimin terrorist bash në dhe të ndaj dhe popullsinë në shtetit palestinez. Nuk e ndan këtë Erdogan, duke më tepër ai e kishte shigjetuar me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me presidentin e saj Joe Biden atë thirrjen që ka bërë. Por Erdogan sigurisht që është një nga vendet e NATO-s që ka marrë, domethënë anën e kundërt të lojës diplomatike që bëhet për të mbrojtur Izraelin nga pikpamja e NATO-s. Dhe shohim që do ketë akoma eskalime sepse Erdogan është një lojtar i rajonit i cili i shfrytëzon rastet e tilla për të evidentuar edhe forcën edhe fuqinë e shtetit të tij karşı botës muslimane, veçanërisht asaj arabe. Se do të keni parasysh që kemi një konflikt të brendshëm midis botës islamike, ku janë arabët edhe vetë sunitit që janë pjesa turke. Kështu që kam përshtypjen që Erdogan do shfrytëzojë të gjitha këto mundësi, duke luajtur, duke qenë një lojtar edhe nga ana e Rusisë, i cili bën edhe që të pëlqejë nga ana e Putin, për shkak të zhvillimeve rajonale që ai ka pas edhe rolin e tyre që ka pas Turqia në Ukrainë. Kështu që nuk është çudi që Erdogan me thirrjet që ka bërë të tregohet akoma më i rrep me perëndimin për sa i përket do të shikojmë ditët më vonë, do të shikojmë eskalimin që do të marrë domethënë pjesë e Gazës, në çfarë situata kritike mund të shkojë. Ndërkohë që siç e tham, domethënë konfliktet me Izraelin priten në 2-3 pika, siç janë Hezbollah apo Siria.